Në studio jam me zëvendës kryetarin e Lëvizjes Socialiste për Integrim, njëra zgjedhur dhe deputeti zgjedhur tashmë i qarkut të Fierit zotin Petrit Vasili. Përshëndetje zoti Vasili, mirëmbrëma, mirë se erdhët. Përshëndetje, mirë se vini. Lejoni t'ju uroj së pari për mandatin e deputetit. Faleminderit. Pse jo edhe për rezultatin arritur të Lëvizjes Socialiste për Integrim? Besoj urimi dytë është shumë i rëndësishëm se i pari, sepse ishte një rezultat dinjitoz, jo surprizë. Këtu sigurisht nuk mund ndajt një mendim me mjaft një opinioni publik shqiptar, i cili shpesher në mënyrë herë qëllimshme, herë pa u thelluar, ka harruar dhe harron në mënyrë të vazhdueshme që historia e Lëvizjes Socialiste për Integrim, që në zgjedhjet e para, edhe ato tërësisht penalizuese të vitit 2005, ka filluar me 124.000 vota. Dhe ky rezultat është përsëritur, dhe sot ka një kulm të ri, i cili kalon 180.000 votat, pra është në hullin e një stabiliteti elektoral tepër të qëndrueshëm, i cili sigurisht i përkthyer në një taktikë elektorale që u mundsua për shkak të kodit me aleancat, maksimizoi votën, e cila sot prodhon 17 mandate, por dhe në të kaluarën tonë politike, ju e llogarisni thjesht që me 120.000 vota, 125.000 vota të fituara që në konkurimin tonë të parë, do të ishin prodhuar 12 mandate. Pra, lësia është normalitetin e saj, sot më së fundi të gjithë kanë hapur syt dhe po shikojnë me vëmendje që atë që i tërë aksioni politik i prodhuar në 8 vjet, i cili ka qenë thellësisht parimor, nuk ka qenë asnjëherë një veprim politik i niveleve të ulta, ka qenë një dita 23 qershorit shënoi një votim të tillë, një vlerësim të elektoratit për çështjet e mëdha që LSI ka ngritur. LSI është identifikuar me mbrojtjen e kushtetutës, me mbrojtjen e votës lirë, me kodin zgjedhor i cili sot anatemojnë, është identifikuar me kohën për veprimin vitin 2009, pra me program konkret për qeverisur shqiptarët, sot u identifikuar me planin për punësim, i cili është përsëri një qasje konkrete, pra LSI u vlerësua dhe u rivlerësua nga shqiptarët për sensin shumë qartë, konkret, dhe për respektin që ajo ka për qytetarët, duke u ofruar gjëra konkrete, e duke i larguar nga ëndrat dhe nga fantazirat që pjellin vetëm varfëri dhe dëshpërim. Natyrisht do të flasim gjërësisht për Lëvizjen Socialiste për Integrim dhe këtë sukses të saj në këto zgjedhje parlamentare, sukses dhe 4 fishim rezultati që çoi në opozit Partinë Demokratike, e rrjedhimisht solli dhe dorëheqjen e zotit Sali Berisha. Do doja një koment tuaj në zoti Vasili për këtë akt të zotit Berisha, mënyrën se si ai mori përsipër gjithë përgjegjësitë, le të themi, të humbjes së Partisë Demokratike, një tendencë bukur politike për ta lënë të pasën në fakt forcën e tij politike, por jo vetëm kaq. E keni njohur zotin Berisha si opozit, normalisht si kundërshtar politik për shumë vite, e keni njohur zotin Berisha si aleat, por edhe si pjesë ose si kreu i një kabineti qeveritar ku ju keni aderuar? Sot besoj që jemi në vijimsinë e një normaliteti politik, e kundërta sigurisht do ishte një surprizë, jo e pakëndshme, do ishte një surprizë që nuk shkon në rrjedhën logjike që politika ka. Ne kemi një precedent, kujtojmë që kur ne kemi konkuruar për herë të parë në Shqipëri, në zgjedhjet e 2005-s, dhe ku i kujtoni që Lëvizja Socialiste për Integrim fitoi 5 mandate në atë kohë, dhe ku ishte influente në tërë territorin për ndryshimin e ekuilibrave politik në Shqipëri, të cilat sollën edhe daljen e Partisë Socialiste në opozit, kjo vijua me dorëheqjen nga të gjitha funksionet politike, partijake, shtetërore të zotit Fatostano. Sot, pas një humbje, do thosha me përmasa pothuajse aq të mëdha, sa kurse zoti Nano në vitin 2005, do humbje zoti Berisha, besoj që 20 ca vjet karrierë politike, pra një bashkëlltar i pluralizmit, nuk mund vepronte ndryshe, do ishte një çudi e madhe që shikoni një Berish që bënte sikur kishte fituar, i cili egzaltoi për një humbje që ndodhi për këtë arsye, kjo do ishte anormalitet. Sot kemi një veprim normal të një politikan i përgjegjshëm, i cili merr përgjegjësitë e tjera, nuk mund të lërë përgjegjësitë militantëve, shtabit filan, apo në zonën filan diçka nuk funksionoi mirë dhe janë ata fajtorët dhe të gjithë janë ata, po ai nuk ka përgjegjësi. Lideri është ai që merr sigurisht lëvdatat më të mëdha, me vlerësimet më të mëdha popullore, po është ai në rastin e dështimit që do marrë dhe atë që është, që më thënë, përgjegjësia themelore kryesore.
Në këtë pikë besoj ecim dhe kështu duhet ecim, duhet vazhdojmë të ecim, Shqipëria nuk ka mundësi të kthehet mbrapa. Besoj që nuk ka qenë një burr më i vogël Nicolas Sarkozia apo një gjigant si Helmut Kohli e të tjerë. Në zgjedhjet e fundit në Itali ne kemi një rast emblematik. Bersani fituesi i zgjedhjeve në Itali, pra jo humbsi tyre, pa mundësia për të ndërtuar një koalicion e tjera, bëri të jep të dorëheqje, ndërkohë që vijojnë bashkëqeverisja. Po flasim për demokraci të konsoliduara prej shumë kohësh dhe për vende të cilët din të realizojnë zgjedhje të lira të ndershme. Ndërkohë që ne të paktën nga gjitha palët deri tani s'kemi planuar asnjë palë zgjedhje të lira të ndershme. Nuk kemi një ngjarje të jashtëzakonshme sepse thash një tjetër bashkëkollëtar i pluralizmit, Fatosnano, ju e kujtoni, Fatosnano ka qenë kryeminist. Po u konsideroi një precedent i haruar sepse nuk u përsërit më, zoti Vasilje. Kjo shiko. Precedent pozitiv, por që u harua, sepse nuk u përsërit. Shiko, në kohë të ndryshme, liderët janë vepruar në mënyrë të ndryshme. Në historinë tonë, ne kemi pasur zotin Berisha që i ka humbi zgjedhjet në vitin 97, por nuk dha dorëheqje në funksionet partijake të tij, vazhdoi të drejtonte Partinë Demokratike. Kështu që duhet të them në rastin konkret, ky është një reflektim pluralizmin e curinë e tij, ka pjell dhe pjekurira të reja, ka krijuar dhe nivele të reja të pjekurisë politike të klasës shqiptare. Nuk mund të sillet më një politikan shqiptar si ashtu sikur sillej 20 vjet, 10 vjet apo 15 vjet përpara, sepse ka ndryshuar dhe opinioni publik që dëgjon. Nëse një përcjellje, një dorëheqje mediatik, dorëheqje do të përcjellej 14 vjet përpara vetëm nga televizioni shtetëror shqiptar, sot është në fokusin e 10 kamerave televizioneve. Pra, çdo shqiptar vlerëson që nga shtëpia si edhe në politikanit e tij. Dhe nuk besoj se i vë një notë mirë, nëse ai sillet në mënyrë të papërgjegjshme, zvarritet, përpiqet të bëjë të bardhën të zezë e gjej fajet tek tjerët. Ky është një normalitet politik dhe kjo nuk është një dramë politike. Politika, sikur se çdo veprim tjetër, ka fillimet dhe fundet e saj, sigurisht karriera profesionale nuk është e shënjuar nga ngjarje të tilla siç është politika, por karriera politike është e lidhur me suksesin. Suksesi është të mbanë në apogje, dështimi të nxjerrë sepse njerëzit, elektorati, mbështetësit kërkojnë frymëzues të ri dhe frymëzues është ai që sjell fitoren. Do të keni përballë një opozitë pa Sali Berishën në krye të saj, dihet që opozitarizmi, opozita në vetvete është një komponent shumë i rëndësishëm për forcat politike që qeverisin apo jo. Ose bëhet një ura pa kalueshme për to, aft të vërë shkopin në rrota, ose është një opozitë komode që të lejon të qeverisësh pse jo sipas të gjitha përmasave të parashikuara. Institucioni opozitës është absolutisht një institucion i rëndësishëm në demokraci dhe sistemi politik që ne kemi, pra që është një sistem evropian, është ndërtuar pikërisht mbi bazën e këtyre balancave, pra balancës së pushtetit dhe të kontrollit që realizohet nga opozita. Çështja sa e fortë është një opozitë dhe si duhet të ajo është gjithmonë çështja e opozitës. Nuk i takon forcave që qeverisin vendin të ndërtojnë dhe opozitën se do ishin një raport të rëndësisht të tjetërsuar dhe normal. Opozita, nëse do të jetë konkurruese, duhet shikojë ekuilibrat, duhet gjejë zgjedhjet e saj. A do jetë e dobët? Është çështja e saj. Është në të mirë të vendit që opozita të jetë e formatuar mirë, të ketë pjekurinë e duhur dhe qartësinë e duhur, sepse sigurisht është një provë evidente dhe është një verifikuese e përditshme e efektshmërisë së pushtetit. Dhe kjo nuk i bën keq demokracisë, i bën mirë, por në mos qoftë të tillë është problemi i saj. Me numrat që ka marrë deri tani e majta zoti Vasili, jemi në kuotat e një shumice të cilësuar, si komoditet kjo në Parlamentin e Shqipërisë, në ligjet që do aprovohen, në reformat që do ndërmerren, dhe çfarë ndodh në rast se numrat e kësaj të majte shtohen sikurse po përflitet, po sikurse edhe zoti Meta një natë më parë një tjetër në studio televizive deklaroi. Sot ne jemi në vigjilje të hyrjes në etapë të re, të etapës së mendimit për si do jetë qeverisja e ardhshme me fitoren e të majtës. Dhe detyra numër 1 e pasi së më shumë se 71 mandateve kushtetuese për të pasur një qeverisje, sot janë shumë më tepër se kaq, sigurisht është një provë soliditeti, provë një qetësie për të ndërmarrë reforma dhe të guximshme, është sepse janë 84 mandate gati, do presim për certifikimin e tyre. Po është një mundësi abuzimi apo jo? Në rast se nuk balancohet nga forcat brenda koalicionit. Absolutisht nuk është një mundësi e tillë. Ky është vullneti i popullit. Nuk mund të themi popullit bët gabim që na votuat me 90 mandate sepse ne do mund ta abuzojmë. Ka një opozitë, ka një mekanizma të tjerë, ka një verifikim popullor i cili krahason atë që
qeveria bën dhe atë që ka premtuar me atë që nuk bën dhe që premtimi që nuk ban, nuk është kjo çështje që ne duhet të trëmë, duhet fitojmë me 71, se po fituam me 91, kemi bërë një faj. Pyetja ishte në fakt LSI sa do të jetë aftë të balancoj në raste të tilla. Ne kemi pas mundësi të diskutojmë në raste të tjera së bashku, gjithmonë LSI-s i kërkohet pafundësisht roli misionarit. LSI është një forcë politike. E keni ofruar zoti Vasili? Jo, LSI është një forcë politike. Sa konflikte përparime keni ofruar? Tepër e rëndësishme në politikën shqiptare. Do të thosha është një fenomen absolutisht shumë i domosdoshëm në politikën shqiptare. Për një arsye shumë thjeshtë, e kam thënë do ta them pa u lodhur, është një forcë politike e lindur gjatë procesit pluralizmit. Nuk është pjell e pluralizmit në një sekondë vetëm, siç ishte PS-ja dhe PD-ja ku në çast u krijuan disa njerëz pro dhe kundër. Pra, prova që pluralizmi funksionon dhe që mund të lindi forca, sigurisht të kërkojnë të kenë vitalitet dhe kjo i dedikohet në radhë parë mbi gjitha Ilir Metës që inspiroi një forcë të tillë, e cila nuk u thye edhe në momentet të thyrjes madhe dhe në momentet ku dy forcat e mëdha politike e futën në mes për ta dërmuar. Qëndrueshmëria e saj është një provë që pluralizmi ka nevojë për produktet e tij politike, jo ata që i pjell në momentin e parë, dhe pikërisht LSI është prova më elokuente që pluralizmi ka fuqi të prodhojë vullnet e njerëzish, të cilët formsohen politikisht, dhe në këtë moment LSI është aty që të kryej si duhet misionin e saj si një parti e ekuilibruar, parti që insiston për realizimin e objektiveve programore, elektorale tashmë dhe qeverisëse, dhe kushdo që nuk u qëndron këtyre paguan qartazi faturën e tij me elektoratin. Ne nuk jemi edukatorët e forcave politike. Ne edukojmë me shembullin e punëve që bëjmë vetë. Zoti Vasili, me njëherë pas këtij rezultati të publikuar tashmë, 17 mandatet Lëvizjes Socialiste për Integrim filluan të shpaloseshin edhe skenarët. Apo jo, e pritshëm post zgjedhor. Pati një sër hamendësimesh, të cilat lidheshin kryesisht me pretendimet e mundshme të Lëvizjes Socialiste për Integrim dhe mënyrës se si do të luajë në këtë drejtim. Në një farë mënyrë zoti Meta ka dhënë përgjigje mbrëmjen e dieshme, duke thënë se kryeministri i vendit i takon normalisht Partisë Socialiste si forcës më të madhe. Por të mos harrojmë se Partia Socialiste mbetet në kuotën e 65 mandatave të saj. Pra, e njëjta shifër sikurse edhe në vitin 2009 dhe faktori kryesor i kësaj fitore të së Majdës mbetet Lëvizja Socialiste për Integrim. Çfarë të drejtash i jep forcës suaj politike ky rezultat, por edhe ky fakt? Lëvizja Socialiste për Integrim nuk ka realizuar një konkurim politik i cili prodhoi një numër të rëndësishëm dhe të jashtëzakonshëm në historinë e pluralizmit shqiptar, të një force politike tjetër veç PS-s dhe PD-s në Parlamentin shqiptar, thjesht e vetëm për këtë arsye. Ajo realizoi me këtë shumicë mandatesh konfirmimin e programit të saj politik, i cili u pranua gjithësisht nga shqiptarët. Ky është elementi i parë. Së dyti, ju më thatë për hamendësime. Unë këtu për të çliruar çik tensionin e situatës, betejës elektorale, do thosha, ne kemi disa javë që na presin deri në formimin e qeverisë së re. Javë të nxehta vere, ç'mund të bëjnë tjetër veç se të hamendësojnë. Sigurisht, fantazia në këto javë të jeni të bindur do shkojë në kufi të papar. Ne masa mund të kemi mundësi përsëri studion tuaj, po dhe studiet tjera të kolegëve tuaj. Ju mund të na e shuani një pjesë të fantazisë, nuk mund të shuaj asnjë lloj kurioziteti, sepse në radhë parë ne sot jemi realizues të një fitore të madhe, e cila ka konfirmuar programin ton politik. Pra ne kemi sot, nga shqiptarët nga dhënë drejta, që të ecim në shinat e këtij programi, cili është ai që mendoj unë. Unë nuk mendoj hamendësime, nuk ka mund fare kombinacione nga këto merakjet e mëdha që po të them sot një batut këtu në media që më duket këtë ministri dhe këtë ministri do e kemi ne dhe këtë ministrin tjetër do ta ketë Partia Socialiste. Thjesht për ministrin. Më falni, edhe për postet sa më të rëndësishme. Me durim. Po dhe të tjera çfarë doni të rëndësishme dhe kjo do ishte lajmi i parë në gjithë gazetat ditës nesërme. Kjo s'prodhon asgjë. Preokupacioni im dhe i Lëvizjes Socialiste për Integrim, duke filluar radhë parë nga Ilir Meta, i cili është frymëzuesi i kësaj fryme, është përgjegjshmëri maksimale që ky program, i cili synon nxjerrjen e vendit nga kriza ekonomike dhe kërkon radhë parë të krijojë impakte të rëndësishme lidhur me punësimin. Pra, dyshinat e mëdha ku ne ecëm për fushatën të marrë përgjigje sa më të shpejta dhe në programin qeverisës, i cili do jetë produkt i programit elektoral, të ketë hapa konkrete që këto shqiptarët i ndjekin dhe t'i prehen. Ky është preokupacioni ynë.
po cili do t'jenë personat dhe cili do jetë ky apo ai portofoli, kjo është përgjegjësia e kësaj maxhorancë. Nuk mund të ndodhi që Juli, se që të mos zë emrin tim me gojë, duke vajtur dhe atë ministrin përkatëse, është kjo përgjegjësi e kësaj partisë filan. Ajo është përgjegjësia e maxhorancës. Një maxhorancë në çdo digaster, në çdo pikë të programit është përgjegjëse për realizimin e saj. Nuk mund të shkojë një maxhorancë të thotë që kjo nuk u bë mirë se ky ministri kësaj partie se bëri mirë. Kjo maxhorancë ka sukses dhe realizon objektivat apo nuk ka sukses. Veç tjerave duhet harrojmë. Mos harrojmë në asnjë rast. Momenti vështirë ekonomik i kalon vendi, shumë i vështirë dhe delikat. Dhe atë që Ilimeta ka shpjeguar në shumë raste, borxhet e mëdha të akumuluar, problemet financiare tepër të rënda që kërkojnë përgjigje të shpejta, to kërkojnë seriozitet maksimal dhe njëkohësisht janë provë e përgjegjshmërisë dhe e forcës së kësaj maxhorancë. Ju më thatë pak më parë dhe për forcën e numrave. Numrat janë të rëndësishëm, sepse nuk e vën maxhorancën në stres lidhur me kalimin e reformave. Dhe përgjithsisht elementet e mëdha nuk kanë mbetur dhe shumë gjëra të cilat janë të kondicionuar pikërisht me numrat 84. Janë dhjetra gjëra, ligje dhe mjaft akte të tjera normative, të cilët kalojnë me maxhoranca të thjeshta, të cilët vënë në lëvizje ekonominë shqiptare dhe vënë në lëvizje të gjithë jetën dhe mbi të gjitha heqin ato tis pesimizmi që shqiptarët i bëri të votonin kundër kësaj qeverie. Detyrimisht duhet krijojë një frymëzim të ri dhe një optimizëm të ri. Kjo është arsyeja që ne kemi thënë të ecim më shpejt. E qartë, zoti Vasili, po më bëni të qartë që jeni të gatshëm të imponoheni për ato pjesë të programit që i konsideroni të domosdoshme, sikurse është dhe pika ekonomike. Nga ana tjetër, ekziston mundësia, të mos flasim për folit, por ekziston mundësia, meqense edhe zoti Meta po e përsëris, e ka përmendur një natë më parë, të zgjerohet ky koalicioni së majtës. Me gjas, një forcë tjetër politike, pse jo edhe elementë të tjerë nga listat e së djathës, mund të rikthehen ose të vinë tek e majta, duke patur numra të tjerë shtesë Partia Socialiste për krah saj. Sa ulet Valenca e Lëvizjes Socialiste për Integrim në këtë qeverisje, rrjedhimisht edhe forca e imponimit tuaj qoftë edhe për programin qeverisës. Them drejtë, nuk ja bëj dot si duhet, do kisha dëshirë të ndihmoj edhe juve tjerë këtë shërbimi këtyre hamendësimeve të Beharit. Se vërtet verë nxehtë që na pret përpara. Po sa hamendësime zoti Vasili? Zoti Meta tha do zgjerohet koalicioni. Dhe njëkohësisht nuk e zgjidh dot këtë punë që në një farë mënyrë të mbaj me lëndë të parë hamendësimin apo thashë themi mediatik për të mbushur ditët, sepse për fat ky proces zgjedhor nuk dha shumë punë të madhe, 3-4 javë numërime, dhe këto duhet i prodhojmë ne. Unë mase nuk jam për produkti përshtatshëm për këtë punë, besoj se asnjë nga kolegët tanë të LSI-s, duhet gjetur subjekte të tjera që mund ta kryejnë këtë punë si duhet. Ju thash prap, kemi një merak vetëm për kthimin sa më parë në program qeverisës. Nuk do përgjigjemi në para shqiptarëve dhe në fund vitit, kur do vemi për të mbrojtur buxhetin e vitit 2013. Kolegët tanë do të shkojnë në parlament dhe do të mbrojnë përpara nesh me detaj buxhetin i cili do të prodhojë rezultate, e do të themi ne kemi hamendësuar gjatë Beharit këtë punë, po ky hamendësimi s'na doli, po na doli ky tjetri. Do thuhet çfarë janë përgjigjet, cilat është përgjigje sa do vendet e reja punë do hapen. Si nuk do të kërcënohen rrogat e shqiptarëve që të merren një muaj me vonesë siç u morën në kaq raste, apo shumë paga që nuk jepen. Cilat janë ato fronte të reja pune ku biznesi stimulohet edhe bën mundësi që paraja të lëvizë dhe kemi mundësi që edhe një pjesë e madhe e biznesit që ka 100 milion të bllokuara të marrë ato ose të fillojë të likuidohet. Këto përgjigje presin shqiptarët. Shqiptarët për këtë na kanë votuar. Kush e ka detyrë? Media është në normalitetin e vet ta mundsoj të intrigojnë kuptimin më të mirë kësaj fjale, nuk e ndihmoj dot unë në këtë rast me lëndë parë në këtë çështje. Mirë, zoti Vasili, për të rikthyer edhe një herë 17 mandateve, analizohet shumë në fakt se nga erdhën këto vota për Lëvizjen Socialiste për Integrim dhe të paktën me një analizë të thjeshtë duke parë rezultatin e Partisë Demokratike dhe asaj Socialiste, janë vota që më së shumti përveç votave tradicionale të Lëvizjes Socialiste për Integrim vinë edhe nga e djatha. Si arriti një forcë si LSI, e cila 4 vite ishte në qeverisje me të djathën, të merrte pikërisht votat të së djathës, në rast se marrim rastin klasik që votuesit ndëshkuan Partinë Demokratike për këtë qeverisje? E para punës, mua vërtet nuk më mërzit, më zbavit inkonsekuenca e medias. Flitë vazhdimisht dhe japin 10 sondazhe, e shpjegojnë që ka një elektorat Partisë Demokratike, të Lëvizjes Socialiste për Integrim, të Partisë Socialiste, po ka dhe një vazhdimisht kur testojnë, është një shtresë e madhe gri. E qartë. Flitet për të shtresën gri.
Dhe gjithmonë flitet për Green deri në momentin e fushatës elektorale, ku fushata mbaron nuk flet njëri për Green. Po të kemi parasysh që ka rrjedhje nga votat e Partisë Demokratike, ndaj edhe jo hamencohet, po gjykohet me gjë të tillë. Mund ta mbaroj analizën time, se më duket sikur ju vuri në krizë analiza ime. Jo, as pak. Pra, ky elektorat gri kërkon një përgjigje. Dhe për të parë, këtij elektorati gri ju ofrua një program politik i cili nuk kishte asnjë fjalë tepër, po kishte thoshte plani i LSI-s për punësimin. Dhe për të parë panë të gjithë cepat e Shqipërisë, disa banera shumë thjesht kuq, që thoshin voto 26, voto punësim. Pra, gjithë kjo shtresë e madhe gri, ku janë qindra mira të papunë, të cilët përcjellin me dëshpërim jetën e tyre të përditshme, panë që më së fundi një forcë politike nuk flet për qindra mira kilometra rrugë, nuk flet për tunelet të reja që do hapen në të gjithë malet e Shqipërisë, nuk flet për Shqipëri cila do rivalizoj kombet më të zhvilluara të botës dhe rradhat kësaj natyre. Me qartë, po bashkë do të zoti Vasili, bashkë qeverisje ishte. Me durim. Dhe u thotë që unë kam dalluar që këtu është plaga e vendit dhe vëgishtin plagë. E po elektorati reagon. Kundrejt të ëndrrave zgjedh, në mjet të ëndrrave zgjedh realitetin. Dhe atë që flet me gjuhë të thjeshtë, e thotë dhe shikon një lider politik, i cili del në një spot të vetëm, jo në mira spote, e thotë punësimi është plaga, ne kemi identifikuar dhe kemi instrumentat për ta zgjidhur, sigurisht e voton. Ideja, Juli, që do vazhdojmë flasim, ishte qeverisje, si ishte qeverisje, këta janë historia që elektorati i zgjidhi. Nuk i zgjidhin dot gazetarët me njëri tjetrin, po elektorati i dha përgjigje. Shti bëjmë votuan. Besuan tek ne, nuk besuan tek hamendjet tuaja, se duke qenë atje, do ndodhi kjo, nuk ndodhi. Nuk ndodhi, ishim shumë qartë me qëndrimet tona. Morëm pjesë në qeverisje për të shpëtuar vendin nga kriza, e shpëtuam në atë çast të madh, i hapëm rrugën e integrimit, bëm liberalizimin e vizave, falë lëvizjes socialiste për integrim, po prisja ta thoshin, po gazetarëve nuk u vete goja, ishte që uli forcat e mëdha politike dhe votoi 3 ligjet e integrimit, pra prapë u bë misionare, mori shumë sakrifica në kurrizën e saj, dhe kjo parti politike që i prodhon këto pozitivitetet nda vendit, pozitiviteti shpërblehet me vot, negativiteti, ashpërsia nuk shpërblehet me vot. Ky është suksesi i lëvizjes socialiste për integrim. Po për mandatet, po a them prapë, se përsëri harroni llogarit, kemi marrë tradicionalisht jo më pak në 120.000 vota. 120.000 vota dhe kaq po të merrnin, do kishim minimalisht 11 mandate. 180.000 vota prodhuan 17 mandate. Llogaria thjesht, nuk ka surprizë. Ishte një sistem që na penalizonte. Ishim detyruar të hynim të vetëm. Dhe ne ju e kujtoni fare mirë, hajde të kthejmë përsëri llogarive. Ne na duheshin 21.000 vota për një mandat, kemi marrë 83.000 vota në vitin 2009 dhe morëm 4 mandate. Mesatari i mandatit të LSI-s ishte 11.000 vota, mesatarja një mandatit të Partisë Demokratike apo Socialiste ishte 8.000 vota. Pra llogaritë janë shumë thjeshta. Nuk ka surpriza. Është një LSI në normalitetin e vet, por që rritet vazhdimisht sepse është koherente me njërin anë dhe konkrete e praktike në anën tjetër. Por njësisht ka dhe një diferencë. Diferenca midis raportin e fjalës dhe raportin të një partie e cila komunikon me qytetarin. Nuk e mohon dot njëri që njerëzit e LSI-s, dyert e LSI-s, drejtuesit e LSI-s të gjitha niveleve janë njerëz që kanë një komunikim të vazhdueshëm e përditshëm. Po nuk mund të pretendojnë njerëz që drejtojnë qeverinë apo drejtojnë shtetin apo politikën, të cilët kujtohen në një herë në 4 vjet dhe me një arrogancë sikur takojnë vasalët e tyre u kërkojnë votat. Atëherë, në këtë një sistem kapitalist i cili zhvillohet e erdhi deri këtë moment ku jemi, shqiptarët e provuan pluralizmin, e zgjodhen. Ata që na qëndrojnë më pranë dhe janë më konkret dhe kokulur para nesh, i votojmë, ata që bëjnë arrogantin i përzëm. Zoti Vasili, thjesht për kujtes, meqense një nga kartat e forta të Lëvizjes Socialiste për Integrim ka qenë rinia, më duket se harrohet pa përmendur një pjesë të rinisë, si besoj ka votuar këtë forcë politike. Është një, nuk harrova absolutisht asgjë, por nuk u futëm në strukturën e votuesve tanë. Rinia vazhdon të mbetet një pik force jona, një fashë madhe votuesish tanë shtrien në intervalin nga 18 deri në 33 vjeç, por, do të thosha me shumë kënaqësi, në analiza elektorale që u bëjmë të gjithë të dhënave, të sotme dhe mas votimit fundit, ka një votim të gjerë të LSI-s në të gjitha shtresat. Edhe shtresat i quajmë më të moshuarve, duke parë më raportin shumë konkret të LSI-s me zgjedhësit
po duke parë dhe mesazhet që dhe të rritë e familjeve të tyre dhe njerëz të aktiv bien në familjet e tyre, kanë kuptuar që rësisht forca konkrete e gjërave konkrete për familjen konkrete shqiptare. Kjo ka qenë shkaku i votimit. Dhe në të gjitha rastet i kemi çliruar nga fantazitë e mëdha dhe i kemi prur në realitet. Duhet zgjidhet, duhet një mesazh pozitiv në familje. Ka një forcë politike që mendon si do të gëdhiet familjet nesërme, e dëshpëruar apo pak më qetë. Sepse ky tension i madh që sjell një familje shqetësuar krijon tension të madh publik për gjithë shqiptarët. Zoti Vasili, si politikan, jashtë Lëvizjes Socialiste për Integrim, që se bët një analizë të plot të arsyes se pse Lëvizja Socialiste për Integrim arriti këtë sukses dhe shufishoi rezultatin e saj, padyshim që ju analizoni si forcë politike dhe rezultatet e partive të tjera apo jo. Në rast se mund të flasim vërtet për risi në këto zgjedhje, ishte PDU dhe Partia Republikane. Mirë ju që keni patur këtë lloj potence, keni patur këtë lloj mundësish, këto premtime, këto programe, po për këto dy forca politike? Sepse ka një peshë jo të vogël në Parlamentin shqiptar tashmë, apo jo? Faktorizohen. Ka një peshë të caktuar në spektrin opozitar, sepse kanë konkuruar si në kamp, kanë qenë kundërshtarët tanë. Deri tani po. Kundërshtarët tanë, me ata kemi konkuruar në fund të fundit. Ky rezultat i cili është një rezultat i tejkaluar për ne, çfarë është mesazhi i tyre, cili është programi i tyre, është mbase karrika juaj gjithmonë është e hapur për ta, mund vinë të shpjegojmë. Për mua kanë qenë jashtë krejtësisht jashtë vëmendjes time dhe nuk kam pasur as interes as të ndjek as të përcjell idetë e tyre, sepse idetë e tyre janë të kundërta me idetë mia, duhet të them idetë forcës politike që unë kam pas nderin të përfaqësoj diku, po që përfaqësohet tërë territori. Por kam një bindje absolute që e freskëta dhe pozitiviteti dhe ajo që përcjell një shqiptar nga LSI-a edhe i shqiptarë që nuk e votojnë LSI-n, është absolutisht evidente. Nga njëherë ka dhe votues cilët nuk e votojnë LSI-n për hir të një paragjykimi që janë mësuar të votojnë diku, po kur e dëgjojnë ndjehen mirë gjithmonë. Zoti Vasili, faleminderit. Faleminderit ju.